Mirë ma shikues nderuar dhe mirë se takuemi në emisionin zakonshëm javor të Arenës. Edhe sonte do të bisedojmë për Vala Superligën, ku në fundjavë u zhvillua java e 6, e cila kaloi nën hijen e kryendeshjes Feronikeli Prishtina të zhvilluar dje në stadiumin Recep Recepi në Drenas. Krasë kësaj do të mund të ndishtin gjatë 90 minuta edhe golat e legjionare të shënuar dje dhe sot, si dhe ndeshjet kryesore të fundjavës të zhvilluara në 5 ligat më të forta në Evropë. Fillimisht do të prezantoj mysafirët e ftuar në krahun tim të djathtë është gazetari mirë njohur Baki Berisha. Baki, më rrova mirë se jeta. Kështë në krahun tim të majtë për herë të po në studion e Arenës, vinë dy aktërët e kryendeshës së djeshme Prishtina Feronikeli. Mentor Zrela vjen nga Feronikeli. Mentor, më rrova mirë se jeta. Dhe Lërik Maxhuni vjen nga klubi futbolit Prishtina. Lërik, mirë se jeta. Atëherë do të shohim së pari rezultatet edhe më pas renditjen e pasjavës së gjashtë. Rezultatet komplete janë këtu: Trefqa 89, Liria 2-0, Hajvalia Llapi 0-2, Feronikeli Prishtina 0-1, Gjilani Trefqa 0-0, Feriza e Drenica 2-3 dhe Besa Drita 2-0. Në qëmë edhe renditjen. Pra pasi ose 6, Prishtina vazhdo në kryesimin me 16 pik, një më shumë se Trefqa 89, e treta Besa që ndonë, vend pozita 3 dhe 4, Besa dhe Llapi nga 12 pik, kurse Gjilani dhe Drenica ndonë pozitat 5 dhe 6 nga 10. Në vendin e 7, Feronikeli për kampion në fëqime 9 pik, Liria e teta me 6, Hajvalia 4, Ferizaj, Trefqa dhe Drita në 3 vendet e fundit me nga 3 pik. Baki, si të dukje, jova e 6? Po nuk mund të them se ka pas ndonjë befasi. Nëse mund të thuhet befasi, për mua është barazimi i Gjilanit. Gjilani mendoj se ka skuadër solide, ka një fush shumë të përshtatshme për lojë dhe realisht në bazë renditjes, por edhe në atë se çka është treguar në këto xhiro, është pritur një fitore ndaj Trepçës, e cila duket se po konsolidohet pas një fillimi jo aq të mirë. Sa i përket ndeshjeve të tjera, mbase edhe Ferizaj ka mund të bëjë diçka më shumë në fushë të vetë me Drenicën, por shihet qartë se Ferizaj në ka kapluar një krizë madhe, nga e cila është fështirë të pakten derin stinorin tjetër, derin përfundim këti stinorit të delë, por mbetet Ferizajzët që ta zgjedhin problemin edhe me trajnerë, sepse kjo nuk është hera e parë që Ferizajt i ndodhë ndërimi i trenerve me apo pa arsye, shkarkim apo dërheqje, pa marrë parasysh, Ferizaj shpesh po i ndodhin që gjëra të tilla, të cilat të nuk shkojnë për të mirën e futbollit të këtij klubi. Po kryendeshja? Kryendeshja, po të them të drejtën, kam pritur më shumë nga kjo kryendeshje. Në rend parë, kur ballafaqohen kampioni dhe fituesi i kupës, dhe kur në mesin e tyre ka futbollistët më të mirë për momentin në Superligë, atëherë është e qartë se pritet një ndeshje cilësore, e kësaj kur i shtohet edhe fusha ideale, atmosfera e mirë, atëherë gjithsesi pritjet janë më të mëdha. Megjithatë, nuk kishte loj ashtë pëlqyer, pati më shumë ndërprerje, dhe është e qartë se të dy skuadrat më shumë e kërkonin rezultatin se sa lojën. Kësaj rade, Prishtina ishte më suksesshme, e arriti, mendoj se me plot merit. Unë po dëgjoj se pak ndoshta fati i ka ndihmu Prishtinës, mirë po unë nuk kam bindje të tillë. Nëse do të kishte fat Prishtina, atëherë do ta përfundonte ndeshin shumë më herët. Do thotë para rasteve të Feronikelit, të cilat ishin, smuj me thonë, nga veprimet shumë të mira, po kryesisht ishin nga ndërprerjet. Jo pse është zhdrilla këtu mysafir, por mund të them se i vetë me rezik në këtë ndeshje për Prishtinën ishte pikrisht zhdrilla dhe gjuetjet të standardet e ti. Mentor, që fa ndullet jetë? Qka nuk shkoj në bja dytë nga Prishtina me edhe një muaj? Prishtina nuk është rastërë, dhe me thonë vende, por këte ka të regu edhe ljojve tjera. Noj në pregatit mjaftë mje gjatë të njavës për këtë ndeshje, këna di që ka pëkonë ndeshje mjaftë e shtirë. Por, sa i përket lojës, në më thonë e këna maksimumin tonë për këndisht që me fitu lojën. Pjesë e aponë me thonë që ishte kë mas pësimit gollit që pësun në minutat e 5 ose 6 dikon. Pas taj pjesë e aponë me thonë që s'pat shumë futbol.
pat më shumë zhagitje të lojës, edhe më me thonë që shumisa e kohës ka shku ashtu. Edhe na pak so rom, dhe më thonë, dikem të lojës Prishtinës, cilën vazhdimisht e zhagit që lojën. Pjesa e dytë, dhe më thonë, ishte krejtësisht ndryshe. Na patëm disa raste, dhe më thonë, për fati nuk ishte me neve. Dytë rjetë të obi kaloj pranë vijë sportës, por ja nuk e dishti, nuk ishte fatë, dhe më thonë, me neve, që të shënën gollin e barazimit, edhe me ne që nuk me smendoj që edhe na e meritum fitore, për të pak të në barazimi ishte rezultat reali i kësoj ndeshi. Direk, e merituat fitoren, apo barazimi do të ishte reali? Po sigurisht që e meritum fitoren, pasi që edhe pas gollit na kemi pas rastet tona, prapë, kemi mujtë shumë shpejt me bodhe 2-0 rezultatin. Pas taj në fillim pjesës dytë kemi pas prap rast Kalidi për 2-3 metra me koka të rastin që i humbi. Edhe Feronikli ka pas posedimin në topit, po përveç aty në goditjes standarde, nuk ka pas në sem prej lojës tjetër. Nuk ka bon e rast që mujna me cik. Kurse në adhe në fund kemi mujtë me ndryshku Feroniklin, dy erë kemi dojtë 3-2 në sëllëm, këndër sëllëm. Po, fati, nuk e ka desh me shënu më shumë golla dhe përfundojnë ndeshja. Ashtu si përfundojnë. Mentori për përmendë shpesh këto zhagitjet. E ka përmendë do të trajneri Feroniklin. Po, dhe trajneri ka përmendë, tash sigur se krejtë me përmendin. Mirë po gjithë duhet të adinë se zhagitja është pjesë e lojës dhe ajo më varët sa lejon e feri. Ajo kërësisht, edhe Prishtina e ka zhagit lojën atë sa ju ka mundësu edhe atë sa ka pos nevoj. Ka pos disa ndërhyrje të shpesht atë futbolist dhe Feronikelit, edhe gjdo faull futbolisti mundohet me zhagit lojën. Mirë po duhet pranuar se Prishtina ka lujtë mënyrë disiplinuar. Mbrojtja i ka kry, po edhe mes fusha, i ka kry detyrat ashtu si gjduhet. E kri parë soher ka qenë kontakt Maliqi me top, apo Milicaj, ti rastin matë mire ke pas, për du me thonë që to në gjutjet e lira, edhe ato e përmenda dhe mërët, ka qenë reziku mëj matë. Shtu që nuk do gjithë me kërku fajtorin të, apo të referi, apo të zhagitja e lojës, po edhe pak të loja e skuadës të tyre. Pavarësisht, lojtari apo treneri. Feronikeli ka pësu edhe me Besën, ka pësu me Gjilanin, pësoj me Prishtinën, pastaj edhe Ferizojnë, gjithë e kemi pasë që sa ka heqë zite u lirit me në poshtë. Kështu që diçka nuk ka shku në lojën e Feronikelit. Pak të nashtu, sa kemi pritë, kur dhjetë se qëfar futbolist jënë. Shumica kanë mendu se Feronikeli duhet të ashetes këtë stënorë. Si duke ka kaplu një vetë knatësia, për nuk e di, ndoshta edhe forma e bëndë vetën, me gjithë dhe kampionati është i gjatë edhe, ka ku për përmisim. Dështë t'i mladroni? Dështë t'a me ditë të zhagitjet që përmendi. Unë është e vërtis, gjithmonë një pjesë e futbolit ndodhin, po me ndë që ato zhagitje kanë qitë shumë të e përta dhe shumë shpeshta. Në gjithë 2-3 minuta ka posë 2-3 futbolist, pak të e kam fjallin për pjesën e porë, që ka qenë, në ashtë ta me thonë për pjesën e porë, që s'ka posë shumë pak futbol u lujtë. Edhe s'kina mujtë në ashtë ta mbiknau që ata shikus që e në konë, dhe me thonë, për lojën matë mirë. Asoj për këtë nërmalt, në atë me konë vetë kritikë. Nuk është taj Feronikeli që në mësu me polë, por besoj që këndeshtë e mjafë shumë dhe në fundë edhe këna me arritë me përmirësu edhe lojën tonë që e këta. Lirik, a më të zhagitje shumë? Ndeshë e ka zgjatë për ma shumë se 95 minuta, edhe maksimum me ato që për flitë të zhagitje, kemi humë 5 minuta, ka pas edhe 90 minuta ko për Feroniklin me ndryshu diska në lojë, po kemi lujtë shumë mirë, taktikisht edhe disciplinu, shtu që mundësit shumë të vogre ka qenë kënë ndeshë që Feronikli me bo diska më shumë. E kemi zhagitur apo ju lujtë? Po jo, ajo është normal në futbol, ka pas ndërhyrje shumë tashpër, edhe ka posë dëmtime, normal curri për shkak dëmtimit edhe dojtë për ndeshjes, se nuk ishte edhe diçka tjetër. Atëherë do të shohim kronikën e ndeshjes së zhvilluar dje kronikën nga kolegu Flori Maliqaj. Prishtina nuk ka të ndalur në elitën e futbolit e Kosovës dhe kështu dëshmonë se në këtë sezon e ka shumë seriozisht. Krye qytetasit kanë shënuar fitore të madhe në udhëtim, duke mbushur kampionin e fuqi Feronikelin me rezultatin 1-0 në kuadrat e javës së 6 të valës Superligës dhe kjo ishte fitoria e dytë e Prishtinës ndaj Niklit pas asaj në Superkup. Në ndeshjen e luajtur në Recep Recepin e Drenas në praninë e rreth 4000 shikuesve, u pa një lojë me shumë ndërhyrje e shumë ndërprerje, me fërkime ndërmjet lojtarve dhe spektakli cili ishte pritur në fushë nuk ndodhi.
Prishtina nisi në mënyrë më të mirë takimin, duke shënuar qysh në minutën e 6 me realizator Debatik Surin, i cili shënoi sikur të ishte sulmues tipik, duke heshtur drenicasit. Pas golit të Prishtinës deri në minutën e 25, u pa një lojë e ashpër me ndërhyrje të shpeshta dhe ndërprerje të shumta, gjë për të cilat nuk u pajtua publiku i pranishëm. Prishtina shumë lart ka mundur të shënojë golin e dytë në minutën e 26, por Januzi për pak nuk ishte i saktë. Saksisht në minutën e 30 ndodhi një përleshje e vogël ndërmjet tifozëve vendas dhe plisave të Prishtinës, e për të qetësuar gjakrat, ndërhyri policia, e cila e sesoi situatën edhe në këtë mënyrë. Besoni apo jo, fare në kelen e pjesën e parë pati vetëm një gjuajtje të rrezikshme deri diku në drejtim të portierit Muçiçi. Në minutën e 35, përpara Mlivorej ka gjuajtje jashtë portës. 5 minuta para fundit të pjesës së parë, Prishtina si shumë lehtë kanë mundur të shënojnë golin e dytë me mbrojtësin Lorik Magjuni, i cili pas një dëvërtimi gjuan por në ziri prat. Rasti fundit në pjesën e parë takoi shënuesit të golit Debatik Curi, i cili gjuajti drejtën në duart të portierit Naziri. Pjesa e parë mbyll me tensione të shumta ndërmjet futbollistëve, ku në rastin e fundit ishin të përfshirë Gërbeshi i Feranikelit dhe Januzi i Prishtinës, por për të qetësuar gjakrat, ndërhyjnë zyrtarët e klubit. Ashtu siç e nisi mirë ndeshjen duke shënuar, Prishtina ka mundur të realizojë edhe golin e dytë, qysh në minutën e 48, por Khalidit ja mohoi golin portierit Naziri. Nga ky moment Feranikeli mori lojën në kontroll duke sulmuar parajsëtor. Mark Milica e provoi të shënojë në minutën e 55, por ndërhyri lehtë në formë, duke mos liruar që topi të shkojë drejt portës. Provoi edhe Zhdrella nga këndi, por Muçiçi ishte në vend. Nikli ishte shumë afër që të barazon rezultatin në minutën e 60, por goditjen e Zhdrellës e ndali Muçiçi, e më pas topi nuk arriti ta dërgojë në rrjet Bujar Shabani. Prishtina kryesi sulmonte me anë të kundër sulmeve, dhe në këtë rast kërkoi penalti Januzi, i cili pretendoi se ishte ndërhyrje e palejueshme nga Gërbeshi, por ashtu nuk mendoi gjyqtari kryesor i takimit. Zhdrella ju afrua golit në minutën e 62, por përsëri intervenoi Muçiçi. Provoi të gjej golin e barazimit edhe me Vlan Zeka, por ishte i pafat, falë një devijimi të Kukajt në minutën e 67. Ndër rastet e pakta të Prishtinës, ishte edhe ky Iliridon Lecit, i cili për pak nuk e bëva se portierin Naziri nga kjo largësi. 11 minuta pa përfunduar ndeshja, futbollistët e Feranikelit kërkuan penaltinë në këtë rast, por mjet nuk mendoi gjyqtari Fatmir Tahiri. Mentor Zhdrella pati rastin e fundit për t'ia siguruar të paktën një pikë Feranikelit, por topi u ndal nga kjo të lovi dhe kështu Prishtina arriti të rëmbejë për herë të parë 3 pikë nga Recep Recepi. Pas ndeshjes kryetrajneri i Feranikelit Aftim Tovelani humbi në arsytoj me mungesën e dy sulmuesve kryesor Blerand Kurtishaj dhe Mendorim Hoti. Mungon dy sulmues kryesor, sikur s'pas dhe me qëllim, po sikur ja unë e kalu më dëmtum shumë me dy kartonat kuq ndaj kundër dy sulmuesve kryesor dhe ndoshta pikërisht ato raste e shumta që në pjesën e dytë nuk i konkretizojmë kanë qenë pikërisht ata futbollistë që do të kishin mundur ti konkretizojmë. Dhe mezi thatë, e pësun gollin herë dhe ndoshta që ajo ka qenë pse në pjesën e parë u destabilizu. Pjesën e dytë gjithçka kishim shumë më tepër në kontroll, organizuam mirë lojën, u qetësuam, krijuam shumë raste, mirë po nuk patëm edhe fat që ai top 3-4 herë nga vija e portës ty vetëm në portë. Në anën tjetër, trajneri gjerman i Prishtinës që debutoi me fitore Lus Lindemann nënvizoi se kishte ardhur për të fituar në Drenas. Komplimente Feranikelin, ka qenë një ekip shumë i mirë që u vrejtu janë sidomos pjesën e dytë. Na e kina dhonë gollin në pjesën e parë, ashtu që u duftë me dhonë edhe në pjesën e dytë me kokë një shansë 100%. Nuk e dhamë, ashtu që ata bëjnë presion. Unë e kom respekt, edhe njerë për të thomë se ne nuk kemi ekip arogante, që mi nëshmu ato ekipe tjera, në ashtë do lojdo të him 100%, po du të prapë ma të tje du të më përmisu. I lumë të me fituar në shpeta shënu si gollit Debatik Suri. Bëse që ndërë ishte në ndeshë shumë e pështirë, me këshëm pregatit shumë mirë ndeshë, nëse që si zdijet Feranikeli ka qenë kampion vitet e fundit në Kosovë, edhe ishëm pregatit maksimalisht. Për mu, goli parë me Prishtinën pas rikëthimit e më Kosovë është një ndjenë shumë e mirë, e kam pritë shumë, dhe bëse që
dhe këta tjera gole kështu. Mendoj se si ndeshje nuk është që bënëm një lojë shumë bukur, po morëm 3 pikë me merit, me angazhim maksimal gjithë futbolistëve. Në anën tjetër, dy futbolistët e Prishtinës ndër me të dalluarit në fushë që luan rezultatin e ndeshjes në emisionin Arena, Endrit Krasniqi dhe Mergen Pevçeli, u shprehën. Po isha i bindën se në anën, si të them, në shtëpi kampionit dhe të bësh shumë aksionet, të bësh shumë raste, nuk është e mundur, kështu që është vërtet që ja qëllova rezultatit 0-1, sepse besoja se me një gol diferencë do të fitarim. Po normal, si që tregova në një mision e qëllova rezultatin, se thash rasti ma i vogël e përfundon lojën. Rezultati ishte se në kup, ishte një derbi shumë i fort, një gol ka mujtë me përfundu lojën dhe për ata ku më ndu që 0-1 do fitojmë një. Kjo ishte fitoria 5 e Prishtinës në këtë kampionat ka shi një brazimi dhe me 16 pikë renditet e para, në anën tjetër për Ferin e Kelin, ishte humbja 3 një kampionat dhe 2 në shtëpi dhe me 9 pikë se vendin e 4. Pom kronikën, i pom deklaratat, të shumë tani njëherë rastit diskutabilit të kësoj kryendeshje dhe incidentin policë me tifoz rotlisat me disa tifoz vendas kundër hyri policia. Tribunën qendrore dhe jatë polici se si godet tifozin. A kemi pami ekskluzive të polici godet shqiplak tifozin. Është tifozi Fernikeli cili dëshiron të kalon të nga pjesa lindore në pjesën qendrore. Dhe është ki momenti penalti së kërkua nga Ahmed Januzi. Ma ki mund ta komentoj, Lerik, me herët ta se ishte penalti tash. Po, dhe kemi penalti në kërkua nga Fernikeli. Gentrit Dumoni ishte këtu që luajti me dorë. Po, po, lirësht. Kushtrim, në të dy rastet ka pas, ka diçka sistemi ashtu. Jam i bindur se po t'i pyesësh adhuruesit e Prishtinës, mendojnë se penaltia të Enuzit ka qenë më bindëse, ata të Fernikelit, penaltia tjetër në favor të tyne. Ja. Mirë po, unë kom bindjen se referi në të dy rastet ka reaguar mjaft mirë, ka rastet shpeshta, jo që s'ka pos kontakt këtu, shiit ka pos kontakt, po simulimi ka qenë pak më atraktiv i sulmuesit Prishtinës. Ahmed Januzi. Po, po këtu qenë topi e kalon mbrojtësin, edhe mbrojtësin nuk ka fare kontakt me topin, edhe dhe shkon e shifët që e prej komën Ahmedit, e normal është penalti. Po kjo? Edhe kjo shifët që e rejtë dora. Edhe këtu ka prej kemi dorë, edhe këtu ka prej kemi dorë, edhe pse natyrisht nuk është e qëllimshme. Po, të gjitha këtu meren si bindje lirë e referit. Kjo së më të meren bindje lirë, kjo është dora, dhe onë drejtim gollës shkon edhe kjo zakonisht. Ofër do të ka vresit, nuk është qëllimi i lojtarit, edhe lojtari më spari e ka prej me kom. Me kom e ka topin, më spari me dorën. Rasisht faktikisht, topi shkon rasisht të dora. Se të mundot me lojtari me topin, po për tem. Talqem regjia një jashtë të rast. Se ka bo penaltin e por, ka vendos edhe këto mës të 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 Mendoj që kjo ka qenë për neve penalti klasë. Shive me, kama ta një ndorë, topi. E s'pari këmë dhe pasaj ndorë. Po, po, kama, po shiet. Po ta bëndë të njërën, e tjetër një, atë gjithëtori ansorë që i që ka qenë shumë ofër. Gabimi kishme qenë edhe maj ma. Ka mund të ransori ta sinjalizoj kryesurë nëse ka posë dyshim. Kjo është pa dashë se topi pi komës litarit e preke dhe dorën. është shumë probleme me bo penaltika. Gjyqtarët dims në futbolin tonë nuk e kanë guximin, edhe nuk e kanë guximin që të vendosin rastet e tila. Ka shumë rallë që ndodhë që ansori... Të na shumë rallë që ndodhë në Evropë ndodhë e shpesh. Ndështëta nuk është mirë që rastet të tila ta vendosin në ndeshin. Pasi ka qenë në... Lerik, më rronë sydën një deklaratit të Tovelonit, tha si lejtor me përvojt Prishtinës i provokuan lejtor të Fernikelit.
nuk e di se ka po treneri ndeshën, më në fushës nuk ka pos... Nuk ka ju me përvoj, kërësisht? Nuk ka pos në i provokim rëna fushës, është normal, derbi ka qenë, ka pos tensione, duelet forta, po me sa so, kam të gjunë aty dhe që kemi lujtë aty mrena, nuk ka pos në i për fjallosi o të se diqka. Po treneri në mas ndeshës ka qenë ashtë pak. Edhe e emocionum që ka umë për Prishtinës në vend, aty në vend vetë në shpitë kampionit, që thamë. Besoj që kur të shenë deshën më roba, e shenë që sështë ashtu që ka deklaru më të deshën. Provokimet janë normal gjatë ndeshës. Treneri e ka ditë se Prishtina ka disa futbolistë me përvoj. Për që ata është me sugjeru futbolistës që mës me ronë provokime. Edhe pse nuk shihet gjatë lojës që ka posë kush e di çfarë provokime. Ndo shta fjallosje me zveti, mirë po edhe referi është aty. Referi duhet me po, me digju. Këta futbolistët sigurisht e dinë më mirë se çfarë provokime. Lojgje, po Zhagite ka pasur më tepër ta sot që zakonisht bëhen futboll, por nga Zhagite kanë qenë mjaft tepër ta. Po, por se gjyqtari nuk nuk gjyqtari ndeshkon me kohë, atëherë po gjyqtari gjithë se ka bëu këtë gjon këtë ndeshje, domthon çdo 3-4 minuta domthon sidomos pjesën e parë nuk ka pasur domthon fare shumë domthon zhvillimit që ta kanë munguar edhe aksionet. Çdo 3-4 minuta ose 2-3 minuta ka pasur Zhagite lojtarëve të Prishtinës që kanë ndërtuar ka 3 minuta në fush. Edhe kjo ndërhyrje duhet të pranohet se kanë qenë shpeshta. Po ndërhyrje shpeshta kanë qenë, po nuk kanë qenë ato skuadra e cila është për, me përsi prej fillimit ndeshjes është e kuptueshme që mundohet pak edhe mezi për të rastin me pas ndërhyrje edhe me fitu nga lojë. Po ndeshën edhe Feronikli me Drenicën, njëjtë ka bua edhe Feronikli kur ka pas rezultatin e ka Zhagit lojën. Është normale edhe mendori edhe në vetë ka bua këtë jo, shumë shpesh futboll. Zhagite në futboll thashë janë normale, po kësi Zhagite Fernikeli s'ka bu edhe s'ka me bu asnjëherë. Se janë me mend vërtet janë te për ta. Ka qenë te prumë. Janë te prumë, jo kë ndesh, po ndeshë tjera i kom bojën, domethënë lojtarë të njëjtë, aktorë të njëjtë që e bojnë njëjtën sen. Lojtarë të Prishtinës po, nuk kjo nuk e komendon as Prishtinën si klubi më i madh që është. Nuk komendoj se Prishtina nuk është të bëna i lojë komedi co. Po fitën më rësat shumë ngusht, më thonë, askur se më thonë atë që e kohën e kip mjaftë mirë, më thonë, po mendoj që pika ma e forët e Prishtinës është mbrojtja. Edhe kjo, po besoj që edhe këta do të kenë një krizë, se nuk do t'ju shkojnë gjithë kështu. Është vërtet që kemi fitu ndeshën me rezultat minimal, po në se cilë ndeshë kemi pasë shumë raste. Tu e fillu për ndeshës me Besën, ku erdë barazimin minutat 5, dy herë qëllum edhe traversën, patëm raste prapë 100% nuk bëm gollë edhe në fund pranum gollë, me Gjilanin njëjtë. Patëm na mundësime shënu, gjithashtu patë edhe Gjilanin, po Prishtina gjitha ndeshet ka një strategji me lujt mirë taktikisht, e dim që gollë kemi me shënu edhe mrapa rrim komod edhe. Deri tash në ka funksionu kjo që kemi bo. Unë e thash edhe më herët, synimi gjithve është marrë deri te pikët, deri te fitoria. Se si arrihet ajo, shpesh nuk zgjedhin mjete. Edhe trajnerët kanë dëshirë vetëm fitoren. Edhe nëse arrin në forma të tilla, atëherë i duket edhe më e lezeshme të them kështu. Kështu që Prishtina e ka gjithë qecin e fitoreve deri tash, formulën e fitoreve. Po shënon gol herët, edhe pastaj me përvojën e saj, po mbrohet. Kështu që po kanë të lashe skuadrat rivale. Atëherë, që kanë ndryshoj Lindemoni, në një, pa të vjë vështirësi, u ndru trajnerish, u mësuat me kështirë munishin, arre të rëtëllatë shumë të mira, pa prit mas, e mërod Lindemoni trajner. Ato janë qështjet kryesisë lojtarëve si interesuar. Të kjo ndryshoj, që? Ka qenë njëjtë, në mas asaj që ka ndodhë, kemi mojtë një mledhje ka mojë në gathirë kapiteni, ku ka bisedua dhe kemi rënë dakord që neve nuk në intereson që bojnë kryesia me trenerat. Puna jonë është me bostë tërvitje dhe me dalë me 100% shindeshje. Edhe nuk ka pas në e vështërsi. Të kjo trenerit tani që është ka qenë drejtor sportiv, ka qenë edhe më erët në edin për ekipën, ka qenë stërvitje me neve në për ndeshje dhe s'ka qenë në e vështërsi e madhe. Ndryshojt di shkanë lërë? Po, e tha dhe vetë në deklarat që na u fëtëm deshe, në tha që 5 minutat e para kemi me bu gol me lozë pressing lartë, po, në tha, edhe atë që e tha doli. Dhe vetëm 5 minuta lujtë dhe pastaj... Edhe pastaj kriju më prap raste se deshti fati me bu gol edhe mbrojtë mirë rezultatin. Pa, më në bëjnë.
Sa I përket ndryshimit të trajnerit, unë mendoj se është një gabim I radhës si drejtuesve të Prishtinës, të cilët vitet të fundit kanë bërë shumë shpesh gabime të tilla. Prishtina sikur nuk është në fakt drejtuesit e klubit Prishtinës, sikur nuk po besojnë se futbolli kosovar tashmë është pjesë e UEFA-s dhe FIFA-s, edhe mendojnë që të luajnë bëjnë them kështu hajgare me trajner. Janë mësuar me bë kontrata me gojarisht me trajner, edhe mu merr shumë mirë vendimi Kushti Munishit, I cili ka kërkuar të jetë I qartë, edhe ta ketë një kontratë çfarë ka nevojaj, po edhe çfarë I duhet klubit. Mirë po, u po, kryesia e Prishtinës me njerë ka reaguar edhe faktikisht e ka emruar drejtorin sportiv e ka emruar tash krye trajner. Kjo nuk është hera por, na kujtohet shpesh trajnerët kur I ka shkarku, apo kur ka dhënë dërheqje, Prishtina i ka emruar drejtor sportiv, apo e kundërta, prej drejtorit sportiv. Si rasti me Ramizin, kur është emruar. Me Ramizin edhe shumë tjerë ka pas për para, por që nuk është e mirë. Ta duhet jenë qartë, krye trajner është krye trajner, drejtor është drejtor. Arsytimi Prishtinës është se I kanë ofruar kontratë Munishit për të qëndruar 7 deri në 8 orë në klub. Do të në zyret tjetë pranë lejtarve. Êshtë kjo arsytim kontrat? Ti obligohet trajnerit që ndrej 7 deri në 8 orë? Nuk besoj nëse ka... Që ka thënë Akrem Uqi si deklarat? Trajnerit duhet me pas parasysh sa ka nevoj për atë. Qka duhet me punu, mund që ndrej trajnerit dhe 12 orë atë, mirë po nëse nuk ka djeni edhe nuk din me ba taktikën e lojës, atër qka I duhet? Mirë po, trajnerit edhe me 2 orë, 3 orë gjatë ditës, nëse është me lojtarë aty, atër mund tjeti sukseshëm. Qka ka me kërku lojtarë nëse rrinë treneri, atër duhet me qenë kryesisht me lojtarë aty. Qka ka me kërku atër lojtarët ka shtatorë me bëjë gjumë aty? Ka qenë arsytimi tyre. Lufta për titull. Êshtë ende herët, por është 7 pikë për Prishtina? Po, është e vërtetë, po thonë, paki me metë për mos gjatë këtyre gjirëve. Por besoj që ka shumë dhe I më fund, në këna më tash kjo loj veç, dhe me thonë ka shku. Ka loj shumë tira dhe në fund, në këna me I sësë dhe në lojnë maksimalisht në për fiturë, se nuk në lejën gjë tjetër. Por që të jemi sa më ofër, dhe me thonë, Prishtinës e ekipeve tira që janë në gjitje të abeles lartë. Besoj që dhe në fund dhe të ketë mjaftë shumë lojë dhe besoj që Fernikej dhe të tregoj e fëtyrën e vetë dhe pëse që dhe të arrim prapë shpallëm I kampion. Prishtina, do e lëshoj vendin e para, po vetëm sa do të vazhë e shkjo bukin? Besoj se me një angazhim maksimalja, me një përqëndrim të mirë gjithë lojtarëve, si që kemi fillu, vështirë kome pasë që Prishtina me ra prej vendit parë në tabelë. E kemi marrë kampionatin si gjithë të ndeshe, jo me I bo matematikat herët, gjithë të ndeshe jemi futë për me fitu, dëri tani vetëm kemi bo me besën atë barazimin në fund, gjithë të ndeshe tjera, barë fitore, edhe shpresoj që dëri në fund me vazhdu kështu në krye tabeles. Ma kje e shërë? Gjithë e kemi qartë se Prishtina nuk është dëkë shkëllqyër, mirë po Prishtina për është shëtëzën dështimit e skuadrave tjera. Nuk është letë nga tri ultimet fështira, në pej Prizrenin Drenas me u këthy si e sukseshme. Këte Prishtina e ka rritë, mirë po skuadrat tjera nuk janë në nivelin e pritur. Do shta është befasi e këndshme Trepqa 89, por nuk është ashtë bince me loja asë Trepqa. Pastaj Besa, edhe sot, pse ka shënu fitore, do të nuk ka shkëllqyër. Gollat që ka shënuar më shumë ishin si pasoje gabimeve të rashanike të mbrojtjes. Edhe Prishtina ko gjasë e rale të mbajtë sa më gjatë këtë pozitë.